Të nderuar shikues, mirë se takohemi. Ditët e Bajramit janë larg nga sot, mirëpo ne kemi vendosur që t'i trajtojmë kuptimet dhe mesazhet e këtyre festave në ditët e sotme. Le t'i paraprijmë pra me disa njohuri se ç'do të thotë Fitër Bajram, ç'do të thotë Kurban Bajram, si festohen këto festa dhe cilat janë mesazhet e këtyre. Edhe sot kemi të ftuar hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Hoxhë, selam aleikum, mirë se vini. Aleikum selam, më mirë se ju gjetëm. Hoxhë, nëse do i përkthejmë, nëse do i përkthejmë këto dy festa, si mund t'i përkthejmë në shqip? Ë në gjuhën arabe i thon Eid, si me thon festës në përgjithësi, dhe Eid Fitr i thon Fitr Bajramit dhe Eid Adha i thon Kurban Bajramit, si me thon. Kështu që Bajram faktikisht vjen nga turqishtja me sa duket, që nënkupton festën dhe gëzimin e madh. Ndërsa në origjinë, në origjinë si fjalë Eid nënkupton diçka që e, përsëritet në një kohë fikse vazhdimisht. Pra, diçka konstante që përsëritet gjithmonë në të njëjtën kohë. Ë gjithmonë ne e theksojmë se në Islam festat nuk janë thjesht përkujtimore apo përsëritje datash apo ditësh. Në Islam, nëse ka diçka që është festë, është brenda saj edhe mirësia dhe bekimi që rikthehet në të njëjtën ditë. Për këtë arsye, për shembull, në Islam ti nuk gjen për shembull, le të themi, festim të luftës së Bedrit. Është një ngjarje që ka qenë dhe ka kaluar. Nuk gjen për shembull festim të çlirimit të Mekës, nuk gjen për shembull festim të ditës së Hudejbijes, nuk gjen për shembull festim të ditës së emigrimit në Medinë. Nuk, pra nuk ka festim për ngjarje të cilat nuk kanë efekte më pas, për gjëra të cilat nuk kanë njëkohësisht ose nuk mbartin të njëjtat bekime. Ne e festojmë natën e Kadrit, mirëpo nata e Kadrit, sa herë që të jetë natë Kadri është e mbushur me bekime, ë mëshira e Zotit është prezente, pranohen lutjet dhe duat, ë për shembull kur themi dita e Ashuras, kush agjëron ditën e Ashuras, të shoqëruar me një ditë para apo mbrapa, i falen gjynahet e një viti dhe kjo kjo ndodh çdo vit. Kush agjëron ditën e Arafatit, i falen gjynahet e dy viteve, vitit përpara dhe vitit mbas. Dhe kjo ndodh sa është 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 dita Arafati. Edhe çështja e festimit të Bajramit në Islam. Për këtë arsye edhe në Islam, sa për parantezë, nuk ka festa të tjera përveç dy festave. Për këtë arsye tha profeti alejhi salatu selam, ne muslimanët kemi vetëm dy festa, Fitër Bajramin dhe Kurban Bajramin. Pse? Sepse në këto dy festa ndodh edhe mirësia dhe begatia, ndërsa çdo lloj festimi tjetër është thjesht përkujtimore. Pra edhe këto festa janë adhurim, edhe këto festa janë afrim me Zotin, nuk janë thjesht Zotin, momente përkujtimore. Bekim nga Zoti, pra ne, ore pse po gëzojmë ne për Fitër Bajram? A kemi arsye? Po, kemi dy arsye. Gëzojmë për Fitër Bajram sepse mbyllim një adhurim, 30 ditë nuk është e lehtë, është sakrificë. Është lodhje, është mundim, është këputje, është çrregullim i i i të ngrënit dhe të pirit, është normalitet që është është normale dhe e mbyllë një adhurim, normalisht është mirë që njeriu gëzon dhe edhe kënaqet sepse ka mbyll një ja, ka mbyll një muaj adhurim përkushtim ndaj Zotit. Siç festojmë xhuman për shembull, e ke mbyll një javë adhurim përkushtim ndaj Zotit, ke edhe festën e xhumas. Kështu që festohet sepse muslimanët e para kanë mbyllur një adhurim ku shpresojnë se kanë marrë shpërblim të madh tek Zoti. E dyta, dita e Bajramit është dita ku Zoti shpërndan shpërblimet. Ë, si njësoj si njeriu kur punon një punë të caktuar, në fund fare merr rrogën, në fund fare merr shpërblimin. E njëjta gjë, ne kemi bërë për Zotin një muaj adhurim, atëherë presim ditën e Bajramit që të marrim shpërblimin dhe mirësitë dhe begatitë e Zotit. E njëjta gjë ndodh edhe në Kurban Bajram. Pra, në momentin që ne festojmë Kurban Bajramin, përse e festojmë Kurban Bajramin? Për dy arsye. E para se po mbyllim një adhurim, që është haxhi, që është adhurimi kulminant i muslimanëve, dhe arsyeja e dytë se është një 10 ditësh para le të themi para Kurban Bajramit, që muslimanët e kalojnë me agjërim, me namaz, me sadaka, me vepra të mira, pastaj vjen dita e Arafatit, kurorëzimi për jo haxhit flas, dhe në fund fare kjo, domethënë kurorëzohet dhe vuloset me Kurban Bajramin. Pra Zoti shpërblen haxhit atje ku janë për mundin e haxhit dhe për lodhjet e haxhit, duke ua falur gjitha gjynahet, gjitha pra kthehen si dita që i ka lindur nëna e tyre, ndërsa ne të tjerë që nuk jemi në haxh, Zoti na fal dy vite mëkate dhe gjynahe, dhe kjo është ditë gëzimi njëkohësisht. Për këtë arsye në të dyja rastet, domethënë muslimanët gëzojnë, gëzojnë mirësitë e Zotit. Pra tha Zoti në Kur'an kul bi fadlillahi wa bi rahmetihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Thuaj me mirësitë e Zotit, me mëshirën e Zotit, le të gëzojnë besimtarët. Kjo është forma më e mirë se si mund të gëzojnë ata, sepse njerëzit gëzohen zakonisht kur arrijnë ndonjë post, kur arrijnë ndonjë famë, kur arrijnë pasuri, kur si me thënë ndihen dikushi etj etj. Ndërsa. në Islam gëzimi më i mirë është që të fitosh xhenetin, gëzimi më i mirë është që të çrregjistrohesh nga listat e xhehenemlive, siç ndodh në Ramazan. Gëzimi më i mirë është të falen dy mëkate, siç ndodh mbas ditës së Arafatit. Gëzimi më i mirë është të gëzosh të varfrit, gëzimi më i mirë është të gëzosh familjen. Pra, është komplet standard tjetër kjo kjo formë dhe kjo mënyrë e gëzimit. Ndërsa si si term pastaj Eid Fitr, Fitr Bajram, fjala Fitr ë vjen nga nga normaliteti. Për këtë arsye quhet Islami Fitra. Pra fitra do të thotë fe e natyrshmërisë. E natyrshmërisë. Pra festa e natyrshmërisë, festa e normalitetit. Pra njeriu ndryshoi programin e tij të ngrënit të pirit për një muaj, tani vjen dita e gëzimit të madh ose e festës që njeriu kthehet në normalitet. Pra, si me thënë, si me thënë festa e kthimit në natyrshmëri, e kthimit në origjinë, e kthimit në normalitet. Pra, për këtë arsye ka marrë këtë emër. Për këtë arsye, po të shohim shumë në rastin e Fitër Bajramit, është sevap dhe shpërblim që muslimanët kur të dalin me fal Bajramin të hanë diçka, në mënyrë që të prishet të prishet tradita e mos të ngrënit dhe mos të pirit në mëngjes, siç ka qenë gjatë gjithë Ndryshe nga ditët e Ramazanit që ndërkohë që në Kurban Bajram është e kundërta, është mirë që muslimani mos të hajë dhe mos të pijë derisa të kthehet nga Bajrami që të hajë nga mishi i kurbanit të tij. Pra, standard krejt tjetër atje, sepse atje nuk kemi muajin e Ramazanit, kemi komplet diçka tjetër, kemi thjesht një ditë Arafati, për këtë arsye pëlqehet që ushqimi të jetë mbasi të falet namazi i Bajramit, kurse këtu jo, e kundërta, është mirë që njeriu të ushqehet përpara se të shkojë në në faljen e Bajramit. Normalisht që ka edhe disa dallime të tjera, por në përgjithësi çdo gjë tjetër me në dy Bajramet është njësoj. Përveç kësaj që ushqehet njeriu përpara në Fitër Bajram dhe ushqehet mbas në Kurban Bajram, ndërsa veshja mirë, parfumosja, larja, rrobat më të mira të mundshme, vajtja në një rrugë, kthimi nga rruga tjetër, bërja e tekbirit gjatë gjithë kohës, të gjitha këto janë të ngjashme në të dyja festat, në të dyja bajramet le të themi, ndërsa vetëm tek ushqimi kanë dallim me njëra tjetrën. Po normalisht ka dhe një dallim tjetër esencial, që është në Fitër Bajram nuk është i obliguar muslimani të bëjë kurban. Kurbani bëhet vetëm në Kurban Bajram ose në gjuhën popullore i thonë Fitër Bajramit Bajrami i Madh dhe i thonë Kurban Bajramit Bajrami i Vogël. Faktikisht ky lloj emërtimi nuk është se ka diçka, domethënë, po faktikisht në Fitër Bajram nuk ka nuk ka kurban, ndërsa në Bajramin tjetër pra ka kurban, në Bajram të vogël ka kurban faktikisht, ë që është therja e kurbanit. Ndërsa në Fitër Bajram njeriu mund të theri kurban, nuk ka asnjë lloj problemi, por nuk është obligim as nuk është synet. Nëse ti do ta therësh që të shpërndash për të varfrit e, apo për të gëzosh familjen, nuk ka asnjë lloj problemi. Ndërkohë, Fitër Bajrami hoxhë është një ditë pas pasi ne japim sadakan e fitrit. A kanë lidhje këto të dyja pra Fitër Bajrami me Si emërtim. Si emërtim. Po, kanë kanë të bëjnë me njëra tjetrën. Sadakaja e fitrit është sadakaja e e natyrshmërisë. Pra, është natyrshme për njeriun që në Ramazan mos të jetë 100% korrekt. Është natyrshme në Ramazan që njeriu mos të jetë 100% korrekt. Atëherë jep sadakan e natyrshmërisë. Pra, paguan taksën e të qenit natyrshëm. Pra jo korrekt në Ramazanin tënd, atëherë pra për çdo mangësi e, për... e, e, e dëmshpërblen, thonjëza këtë këtë natyrshmëri tënde të gabimeve dhe të mëkateve sepse jemi njerëz. E përderisa jemi njerëz dhe jemi në këtë botë, është normale. Kështu që është normale që çdo njeri në Ramazan mos të ketë qenë korrekt 100%. Atëherë, këtë mungesë korrektësie e paguan me një lloj takse të vogël që quhet sadakaja e fitrit ose zekati i fitrit. Pra ka të njëjtin kuptim dhe kthehet tek i njëjti kuptim. Arsyeja e parë, arsyeja e dytë që është quajtur sadaka fitri është se qëllimi i sadakas fitrit është që ditën e Fitr Bajramit, pra thuhet që e ka marrë emrin nga kjo e para, dhe thuhet që e ka marrë emrin nga fakti që ditën e Fitr Bajramit mos të ketë njerëz që vuajnë nga etja ose uria. Për këtë arsye quhet sadakatul fitri. Pra, po ta përkthesh në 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 këndvështrimin e dytë, sadakaja e Fitr Bajramit. Pra ti po jep një sadaka që ditën e Fitr Bajramit të gjithë gëzojnë. Pra qëllimi është që mos të ketë njerëz atë ditë, siç e tha profeti alejhi selam kur u pyet për arsyen e sadakas fitrit, tha nuk duhet të ketë në atë ditë gëzimi njeri që vuan nga etja ose nga uria. Ndërkohë, hoxhë, nëse mund të na tregoni si mund të festohet më së miri kjo ditë, si mund të kalohet më së miri. Zakonisht festat vijnë në formë pushimi, në formë pauze, pra njerëzit kanë punuar dhe pastaj bëjnë pushim. Ndërkohë në Ramazan kemi agjëruar 30 ditë, e kemi bërë adhurime, kemi lexuar Kur'an, ndërkohë në Bajram bëjmë pushim, pra si është ky raporti me adhurimet, pra. gëzimi do thotë pavarësi ndaj adhurimeve apo është një një gëzim i cili plotësohet duke i shtuar madhërimet, dhikrin apo adhurimet e Zoti i Madh kur flet në Kur'an për të dyja mbarimet e adhurimeve, si për mbarimin e adhurimit të Ramazanit, si për mbarimin e adhurimit të Haxhit, në të dyja rastet Zoti na orienton tek përmendja e tij shumë. Thot Zoti për uh, Fitër Bajramin, kur flet për Ramazanin, thot Fa men shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wa litukmilu al-iddata. Të plotësoni muajin e plot. Wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum. Mbasi ta plotësoni muajin, madhëroni Allahun që ju udhëzoi në Islam. Litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun dhe që të jeni vazhdimisht falënderues ndaj Zotit. Pra është e vërtetë që është ditë gëzimi dhe ditë feste, është e vërtetë që ne presim, si me thonë dhuratat nga Zoti i gjithësisë, por kjo nuk do të thotë që atë ditë s'do të falemi, as kjo nuk do të thotë që atë ditë do të jemi të shkujdesur, përkundrazi, namazi i asaj dite kërkohet. ë le të themi bamirësia në atë ditë kërkohet. Po normalisht ka një dallim. Je më shumë i përkushtuar ndaj le të themi relaksit familjar ndaj familjes normalisht sepse e cila edhe kjo pastaj është adhurim. Edhe kjo është në vetvete adhurim, një formë adhurimi, sepse profeti alejhi selam tha, o profeti i Zotit tha, nëse e kam një dirhem, kujt t'ia jap? Tha jepja vetes tate. Tha nëse e kam dhe një tjetër, tha jepja familjes tënde. Pra, dirhemi më i mirë që mund të shpenzojë njeriu, pra paraja më e mirë që mund të shpenzojë njeriu, është paraja për familjen e tij. Kështu që nganjëherë ne i ngatërrojmë gjërat dhe mund të lejmë familjen tonë, domethënë nuk i japim hakun ashtu siç duhet, se themi po bëjmë diçka më të mirë jashtë. Jo, mirësia fillon në familjen tonë. Për këtë arsye dhe dita e Bajramit është një mesazh shumë i rëndësishëm që vendin e familjes, pozicionin e familjes, rolin e familjes nuk ka gjë në këtë botë që e zën. Dhe ne jemi dëshmitarë të faktit me rastin e pandemisë që kemi kaluar të gjithë se në fund fare kush mbetej? Familja mbetet. Dhe kjo është e vërteta. Pra sikur mos kishte mesazh dhe urtësi gjë tjetër, pandemia që kaloi gjithë bota, vetëm mesazhin e familjes dhe rëndësia që ka familja dhe se vendin dhe pozicionin e familjes nuk ka gjë që e zën, do të ishte më se mjaftueshme që ne të rikthehemi edhe një herë dhe të rishohim edhe një herë pozicionimin tonë në raport me familjen. Ndërkohë ne jemi një një popull i cili e kemi shumë dita festive në kalendar. Festojmë pothuajse për për çdo fenomen natyror. Ë ndërkohë duket sikur festa e Fitër Bajramit dhe Kurban Bajramit nuk lidhet me një ditë përkujtimore, po nuk lidhet shumë dhe me sofrën, sepse shpesh njerëzit madhësinë e festës e shohin tek madhësia e sofrës. Pra duket sikur është madhërimi i Zotit, falënderimi i Zotit, lidhja me Zotin, ajo që e kthen këtë. Është më shumë shpirtërore. E ku është diferenca, nëse mund të bëjmë diferencë mes asaj që njerëzit festojnë zakonisht dhe dhe festave që janë adhurim. Jo, në festat islame nuk do thotë që s'ka sofër. Edhe nuk do të thotë që s'mbushet, s'mbushet sofra më mirë se herët e tjera. Jo, është e vërtetë që në festat islame është e vërtetë edhe Fitër Bajram, domethënë ajo ka atë le të themi traditën e vet se si po orientohet. Gjithsesi nuk është aty gara, kush e ka jo, sofrën më Nuk është aty gara, po ka se mos ta mos ta mos ta shfuqizojmë krejtësisht, po më së shumti është shpirtërore. Se edhe kur theret kurbani, çfarë bëhet me mishin e kurbanit? Një e treta e mban ai që e ka therur, do të thotë që do të ushqehet me të, pastaj dy të tretat i jep për sadaka ose i jep dhuratë. Kështu që, domethënë nuk është aty gjithçka, se ajo më së shumti ka pjesën e shpirtërore, domethënë njeriu në rastin e Fitër Bajramit pret mirësinë e Zotit, në rastin e Kurban Bajramit pret edhe aty mirësinë dhe shpërblimin e Zotit dhe në të dyja rastet kemi që s'duhet ta harrojmë asnjëherë, është prezenca jonë me shtresën e margjinalizuar, domethënë me shtresën e cila është në vuajtje, në probleme, në siklete dhe në halle. Në rastin e Fitër Bajramit jepet për ata diçka për çdo anëtar të familjes, edhe në rastin e Kurban Bajramit dy të tretat e kurbanit shkojnë pikërisht për njerëzit në nevojë, në mënyrë që ne të kuptojmë se njeriu nuk mund të bëjë festë i vetëm, po duhet të jemi të gjithë bashkë që festojmë edhe gëzimi dhe hareja duhet të jetë, domethënë, sa më shumë e përhapur në shoqëri, në të gjitha shtresat e shoqërisë. Ndërkohë, nëse do të jepje disa këshilla, disa orientime specifikisht çfarë çfarë mund të bëjmë atë ditë? Përmendët pak që ë rroba e, e pastër e veçantë, dalja në rrugë, urimi i të tjerëve, përfshirja e familjes, ë, cilat janë disa, po themi, disa këshilla se si mund të kalojë më mirë kjo ditë? Në e para gjë, domethënë në të dyja rastet duhet të ndjekim le të themi ato porositë profetike, pra siç e thashë, domethënë që njeriu për Bajram, profeti alayhis salam përdorte rrobat më të mira të tijat për Bajram ose për ditë xhumaje. Parfumin e tij më të mirë e përdorte për Bajram ose për ditë xhumaje. Normalisht larja, rregullimi, le të themi, i lukut, i paraqitjes edhe kjo është prej edukatës së së Bajramit. Lëvizje në rrugë të ndryshme, vajtje dhe në kthim, qoftë është e mundur gjithmonë, përmendja e Zotit gjatë vajtjes edhe kthimit. Ë Festimi i Fitër Bajramit nis me akshamin e një dite përpara deri në momentin që falet Fitër Bajrami dhe pastaj domethënë nuk obligohet më besimtari që të bëjë tekbire, ndërsa në rastin e Kurban Bajramit kjo zgjat me akshamin e një dite përpara, që është nata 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 e Arafatit pra, edhe zgjat deri në namazin e ikindisë të ditës së katërt. Pra, sepse Fitër Bajrami është një ditë, ndërsa Kurban Bajrami është katër ditë. Pra, dita e Kurban Bajramit edhe tre ditë të tjera që quhen Ejamu Teshrik. Çfarë porositet besimtari në këtë ditë? Besimtari normalisht në këtë ditë porositet siç e thashë të jetë më afër familjes, nëse i jepet mundësia të vizitojë njerëzit e tij të afërm, kjo do të ishte shumë e mirë. Ë nuk është prej traditës islame që në këtë ditë vizitohen varrezat, siç e kanë disa njerëz traditë me të falur Bajramin, e kanë taksative që patjetër duhet shkojnë në varreza, kjo nuk është në traditën islame as në traditën profetike, domethënë që mas Bajramit shkohet në varreza. Është mirë që në këto ditë, domethënë besimtari mos të harrojë se është i obliguar për obligimet e Zotit. Pra duhet të falë sabahu atë ditë në kohë, duhet të falë dreka atë ditë në kohë, duhet të falë ikindia atë ditë në kohë, nuk duhet të neglizhojmë. Tjetra, nuk duhet të bëjmë harame, se është ditë Bajrami dhe të, të bëjmë haram apo të bëjmë gjynahe, pra ka një Zot i cili na ka parë gjatë gjithë kësaj kohës, po na sheh edhe sot, ka një Zot i cili na ka parë gjatë gjithë këtyre 10 ditëve, ditën e Arafatit, po na sheh edhe sot, pra Zoti është i njëjti ai i cili na ka parë dhe na sheh edhe do të na shohë, pra duhet ta ndjejmë, sidoqoftë puna, duhet ta ndjejmë mbikëqyrjen e Zotit. Duhet të jemi larg mendjemadhësisë, larg shtirjes, larg të mbajturit me të madh, larg shitjes mendjes, nuk, nuk ka nevojë. Pra ne gëzojmë me mirësinë e Zotit dhe nuk ka nevojë tani të tregojmë, domethënë, të tregojmë mendjemadhësinë ndaj njëri tjetrit apo të tregojmë superioritet ndaj dikujt që nuk ka apo dikujt që është në varfëri apo dikujt tjetër që ndoshta nuk është nuk është krejtësisht në shkallën tonë apo apo në nivelin tonë. Hoxhë, bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër dhe rikthehemi sërish bajrameve tona, do të shihemi pas pak. Rikthehemi sërish miq, po flasim për uh, festat e Fitër Bajramit dhe Kurban Bajramit. Ndërkohë hoxhë, uh, le të flasim pak për Kurban Bajramin. Fokusohem tek pjesa e parë tek Fitër Bajrami. Kurban Bajrami çfarë specifikash ka? Çfarë mesazhesh ka? Kurbani që ne bëjmë, a është një shlyerje e mëkatit të Ademit alayhis salam, siç e gjejmë në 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 fe të tjera, apo ka tjetër synim dhe tjetër qëllim? Bërja e kurbanit në Islam nuk është shërblim apo shlyerje e mëkatit të parë apo ne kemi mbartur mëkatin e parë dhe për këtë arsye bëjmë kurban për ta për ta shlyer, sepse po të ishte kështu, bëhej një herë në jetë kurban edhe mbyllej historia me një kurban. Pra po të ishte ideja që në Islam bëhet kurbani se akoma nuk kanë gjetur një kurban që t'ua falte të gjitha mëkatet e prandaj bëjnë kurban, të kjo do të mjaftonte vetëm një herë. Pra nuk është e saktë, nuk qëndron fakti në kurbanin islam se ka të bëjë me mëkatin e mbartur, sepse në Kur'an thuhet nuk mbart askush mëkatin e tjetrit. Iku. E dyta, kurbani në islam neve na lidh me profetin Ibrahim alayhi salatu wasalam. Dhe ne të gjithë e dimë biri i tij i parë u, u sprovua nga Zoti, pra Ibrahimi alayhis salam që birin e tij të parë ta bëjë kurban. Dhe ai iu përgjigj urdhrit të Zotit, në fund fare Zoti është ai i cili në fund fare dhe në fillim fare është Zoti ai i cili e din. Tha Zoti kurban, kurban, ishte profet ai, nuk ishte si njerëz të zakonshëm. Dhe me të vërtetë, kur shkoi ta theri birin e tij, siç i tha Zoti, siç e ka përmendur bukur këtë Zoti edhe shumë qartë, domethënë, duke ta paraqit panoramën sikur po e sheh përpara syve dhe kur ai e mur, dhe kur djaloshi u rrit dhe filloi të shoqëronte t'jatin në punët dhe në jetë, ai tha o biri im, unë shoh në ëndërr që duhet të të bëj kurban. Tha o baba im, përderisa ty të vjen kjo gjë pra nga Zoti, atëherë bëj çfarë je urdhëruar, se unë inshallah me shpresën e Zotit do të jem durimtar. E kur e mori të birin dhe e ktheu me fytyrë në tokë dhe bëri për ta therë kurban, ne e thirrëm, o Ibrahim, e çove në vend premtimin, pra urdhrin e Zotit. Ta kemi zëvendësuar kurbanin, birin tënd, me një kurban tjetër. Dhe Zoti solli nga xheneti një kurban dhe ishte një dash i madh, i bëshëm, aq i madh ishte sa që ishin ngatërruar, si me thënë, brinjët e tij në degët e pemës. Dhe Ibrahimi alayhis salam e bëri kurban. Dhe haxhi në Islam është një rit adhurim ndaj Zotit, por që ka të bëjë shumë me gjurmët e Ibrahimit alayhis salam. Për këtë arsye tha profeti alayhis salam, "Ash-shaytanu tarjumun wa sunnat abikum Ibrahim tattabi'un." Kur gjuni guralecat faktikisht po gjuni shejtanit dhe po ngjallni traditën e Ibrahimit alayhis salam. Pra haxhi, pavarësisht është një adhurim islamik i që i kushtohet Zotit dhe i i i i i, i mësuar dhe i orientuar nga profeti alayhis salam, faktikisht është një adhurim që ka të bëjë shumë me ringjalljen e e, e traditës së Ibrahimit alayhis salam, gjë që tregon që ne jemi akoma në gjurmët e Ibrahimit alayhis salam. Dhe ai e bëri kurban birin e tij, bëri kurbanin pra kompensues dhe mbeti kjo si traditë për të gjithë ata që pretendojnë se janë në rrugën e Ibrahimit alayhi salatu wasalam. Pra nuk është kjo shpërblim mëkatesh apo larje mëkatesh, as nuk kjo është adhurim ndaj Zotit. Pra Zoti ka kërkuar prej nesh që ne të therim një kurban për të familja, pra një familje, ata që kanë mundësi e bëjnë vit për vit një gjë të tillë për të ushqyer ata vetë, po edhe për të varfrit, për fukaret. Pra, dua ta theksoj, nuk ka të bëjë me shlyerjen e mëkatit të parë, as nuk sepse në Islam koncepti i mëkatit të parë është i papranueshëm, sepse Zoti e tha në Kur'an, Zoti i fali. Thjesht i ndëshkoi duke i zbritur në tokë. I fali për gabimin që bënë Ademin dhe Havan dhe i zbriti në tokë. Dhe ky është dallimi mes nesh dhe atyre në konceptimin e mëkatit të parë. Pra, tek ne në Islam thuhet Zoti i fali dhe i zbriti në tokë. Pra nuk ka mbartje mëkati dhe nuk ka ë si me thënë transferim të, trans, ose trashëgimim të, të mëkatit të parë. Kështu që kurbani është adhurim për Zotin, një, edhe e dyta, për të treguar se një nga format më të mira të të, të adhurimit ndaj Zotit është kurbani faktikisht, sepse e, kurbani ka në vete dy gjëra, ka le të themi sakrificën e personit që e bën, sepse të bësh kurban do do të shpenzosh. Dhe pjesa tjetër është e, fakti që ti me këtë kurban do të ndihmosh dhe të varfrit. Dhe ky është dhe qëllimi i Zotit. Pra, Zoti don që ne të jemi sa më afër njerëzve, t'u ndihmojmë sa më shumë njerëzve dhe sa më pak njerëz të vuajnë, aq më mirë jemi ne tek Zoti i gjithësisë. Ky është mesazhi. Këto dy këto dy festa, kush mund t'i festojë? Mund t'i festojë vetëm ai i cili ka agjëruar muajin e Ramazanit, mund të bëjë kurban vetëm ai i cili ë e fal namazin rregullisht, pra kush mund të përfshihet në këtë festë? E bukur kjo pyetje, Zoti të shpërbleftë. Ë faktikisht dy festat mund t'i festojnë të gjithë pa përjashtim. Po, muslimanët normalisht kanë për t'u shpërblyer edhe më shumë. Kështu që edhe një musliman i cili për shembull le të themi nuk ka agjëruar Ramazanin, mund ta festojë Fitër Bajramin, absolutisht mund ta festojë dhe është i mirëseardhur në sofrën e Zotit. Ë një musliman i cili le të themi nuk fal namaz, a mund ta festojë Fitër Bajramin? Absolutisht mund ta festojë dhe është i mirëseardhur në sofrën e Zotit. E njëjta gjë edhe me Kurban Bajramin. Një musliman i cili ndoshta nuk ka agjëruar ditën e Arafatit apo nuk falet, a mund ta festojë ai Kurban Bajramin? Po fundi e fundit për çfarë feston ky dhe gëzon? Absolutisht, kjo është sofra e Zotit. Pra Zoti i madh shtron sofrën e tij në dy bajramet. Kështu që Ku është problemi që të ulen edhe ata të cilët kanë qenë larg tij, se ndoshta prezenca e tyre në faljen e Bajramit, prezenca e tyre në sofrat e Bajramit, gëzimi i tyre në ditën e Bajramit për këtë mirësi dhe begati të Zotit, ndoshta është sebeb që ata, domethënë, të shohin më shumë nga drita e Zotit dhe të mbërthehen me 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 me, me dritën e Zotit dhe me mëshirën e Zotit. Kështu që nuk është e veçantë vetëm për ata që agjërojnë apo vetëm për ata që falen, kjo është një mirësi e Zotit për të gjithë njerëzit dhe janë të mirëseardhur në këtë mirësi të Zotit të gjithë njerëzit pa përjashtim. Pra duket sikur është një festë për të gjithë dhe një festë e cila nuk mund të bëhet ndryshe vetëm se duke përfshirë uh, sa më tepër njerëz. Ndërkohë, le të ndalemi në këto minuta të fundit tek mesazhet e këtyre dy festave. Siç thashë ne jemi një shoqëri e cila ka shumë festa dhe në festat e tjera shpesh fillon meraku uh, sepse mund të ketë dhe tragjedi, shpesh dhe bilance lufte uh, nga alkooli, nga fishekzjarrët, nga zjarret e ndryshme, ndërkohë që këto dy festa dallojnë komplet nga nga gjithë natyra e festave të tjera. Absolutisht nuk kemi të dehur, nuk kemi të aksidentuar për shkak të këto dy festa fillojnë me falje namazi vëlla. Pra do të falësh sabahun, pastaj do të shkosh për Bajram, s'ka alternativë B. Edhe rasti tjetër, do të falësh sabahun, do të dalësh për Bajram. Këtu do të merresh duke u dhënë fukareve, të varfërve, këtu do të merresh duke therë kurbanin, duke ua shpërndarë të varfërve, pra nuk ka. Pra duket sikur kjo është ajo dallimi mes hyjnores, që është është e qëndisur nga Zoti. Pra kjo festë na mëson se si të festojmë dhe si të jetojmë. Është stisur dhe e qëndisur nga njerëzit. Domethënë sa e rëndësishme është që t'i kuptojmë këto festa jo vetëm si si ditë gëzimi, po edhe si mesazhe për të jetuar përtej këtyre festave pastaj. Absolutisht. Domethënë synimi kryesor dhe qëllimi kryesor është që të jemi sa më pranë Zotit dhe sa më pranë njerëzve. Këtu synojnë të dyja festat në Islam, pra nuk janë festa individuale apo festa të mbyllura brenda një familje. Sa më afër njerëzve, sa më afër Zotit. Kjo është mënyra më e mirë për të festuar dhe për të jetuar. Absolutisht. Hoxhë, Zoti ju shpërbleftë. Amin dhe juve, Zoti ju shpërbleftë. Të nderuar miq, këtu e mbyllim dhe takimin e sotëm, folëm për dy festa, edhe pse nuk janë ditë festash, biseda mbi Fitër Bajramin dhe Kurban Bajramin është bisedë gjithmonë e këndshme e cila na mundëson që të përjetojmë këto këto momente. Zoti ju shpërbleftë që na ndoqët, mirë u takofshim.